Një vendim i ri i qeveris u rritë pensionit gjashtë pensionistëve me 2.3%. Përfitues të skema së re të indeksimit janë edhe invalidët, veteranët e luftës dhe ushtarakët, si dhe persona që kanë humbur familjar gjatër metit e 26 nëntorit. Të gjithë pensionistët do të marin 2.3% më shumë të vlerës e pensionit të tyre. Pra, nëse një pensionist përfiton shumën për 10.000 lekësh, si pas indeksimit të ri, a i do të marë 10.230 lekë. Në vendim thuet se pensionet e minatorve nuk do të jenë më pak se 14.000 lek e jo më shumë se 28.000 lek. Pensionet e pleqëris, invaliditetit dhe familjare nuk do të jenë më pak se 9.600 lek e jo më te për se 14.000 lek. Por edhe pensionet e parakoshme nuk do të jenë më pak se 14.000 lek. Vendimi i më shumë fakti që pasyris në fuqit të vendimit në një prill, pensionet të jenë bidhjet 10.000 lekë. Efekti bugjetor logaritet në 2.1 miljard lek i cili përbalojt nga fondi për politikën e indeksimit të pensioneve parashikuar në bugjetin e institutit të sigurimeve shëqerore.